paketës së reformës në drejtësi, që lidhen me disa përmirësime apo rregullime dhe me kolegën Bushka do të kërkojmë që me opozitën të kemi mundësi të flasim në mënyrë që këto ndryshime të cilat vinë si sugjerime edhe nga institucionet partnere të cilat monitorojnë zbatimin e reformës drejtësi, të ecin përpara. Shpresoj e besoj që ne si shumicë të kemi mundësi të ulemi me opozitën për të diskutuar. Në fakt, në kuadër të Komisionit Çështje Ligjore ka një grup pune ku majoranca dhe opozita kanë punuar së bashku dhe të mos vonohemi që këto ndryshime t'i kalojmë. Po si do t'i mbledhni ju deputetët e opozitës? Dhe cilës si do t'i mbledhim neve? Votat. Dhe cilës opozitë do t'i drejtoni? Me që këtë të... Unë nuk caktoj dot se kush është opozita në kuvendin e Shqipërisë. Ajo është e përcaktuar qartë. Dihet që opozita në kuvendin e Shqipërisë është Partia Demokratike, që janë shumica e opozitës. Dhe në këtë kontekst, duhet që për hir të punës së përbashkët, të ulemi dhe të diskutojmë çështje të cilat meritojnë që të punojmë së bashku. Dhe në këtë këndvështrim, unë me zi pres dhe thash më lartë që të ulemi të diskutojmë dhe të shkojmë të votojmë, përsa kohë që shumica e ligjeve në këtë paket kërkojnë një shumicë cilësuar me të paktën 3/5 e votave të kuvendit të Shqipërisë. Besoni se do gjeni gjuhë me zotin Bardhi? Besoni se do gjeni të njëjtën gjuhë me zotin Bardhi si me Keleda Alivej, tashmë që ish kryetari i grupit parlamentar të PD-s? Shko. E para është që çdo grup parlamentar ka vendimarrjet e veta. Dhe sa kohë që çështjet e caktuara kanë të njëjtën objektiv ose kemi të njëjtin pozicion, kjo sjell dhe pastaj edhe mundësinë për të votuar së bashku. Pra, kur bie fjala për disa prej ndryshimeve që unë thash, të gjithë mendojmë që janë çështje të cilat duhen bërë dhe Kuvendi i Shqipërisë duhet të ndërhyjë për të përmirësuar kuadrin ligjor. Unë besoj që kjo nuk është se unë e kuptoj kush është meraku juaj. Meraku juaj është që çdo votë që mund t'japi opozita për një çështje të caktuar të interpretohet si një tradhti e brendshme brenda idealeve të ashtu quajtur të opozitës. Unë mendoj që kush e jep votën për diçka të mirë për Shqipërinë nuk është tradhti brenda opozitës, por është kontribut për Shqipërinë Europiane. Kështu që ata jo japin votën për paketën e reformës, si ju do ja jepni avokatin e popullit, do të thonë që ju vetëm ta votoni emrin që ata do të propozojnë, do ja sillni drejtës. E kam thënë qartë dhe duhet ta rishpreh edhe një herë. Ne na duhet një avokat populli siç e përcakton kushtetuta, një avokat populli i cili të jetë i pandshëm politikisht. Arsyeja pse kemi refuzuar një kandidaturë e cila ngeli si kandidaturë e vetme në procesin e fundit të zhvilluar për këtë çështje në Kuvendin e Shqipërisë ishte qartazi sepse ne nuk mund të votonim avokatin e Partisë Demokratike si avokatin e popullit. Dhe sa kohë që kemi ndjekur këtë standard në le të themi procesin e zhvilluar deri më tani, këtë parim do duhet ta ruaj. Dhe unë mendoj që ka plot nga kandidaturat që kanë shprehur interes, dhe këtu bëj thirrje Komisionit Çështje Ligjore që brenda ditëve në vijim të përmbylli procesin e vlerësimit, sepse do duhet që Komisioni të përmbylli procesin e vlerësimit, se kush janë kandidaturat që cilat plotësojnë kriteret për të vijuar garën më tej, dhe më pas vetë kandidatët të kërkojnë mbështetjen me 28 firma, dhe këtu pastaj do t'i kërkojë opozitës që të heqë dorë nga ajo historia që mbështesin 10 kandidat me nga 28 firma, a thua që këta kanë 280 deputet si opozitë. Mund mbështesin dhe një kandidat? Dhe pastaj, natyrshëm, që
dikush të zgjidhet avokati i popullit, duhet të ketë mbështetjen edhe të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Mund të mbështesni një kandidat për avokat popullit i cili më herët ka qenë pjesë e Partisë Demokratike? Jo, e rëndësishme është që avokati i popullit të mos ketë një rol aktiv, pjesë e një formacioni caktuar politik aktualisht. Pra, duhet shohim një kandidaturë e cila të gëzoj një reputacion e para në lëmin e jurisprudencës dhe po ashtu të jetë një, do të thoja unë, i barazërguar politikisht dhe të mos jetë një, si që ishte rastin fjalë që u thash që ishte pjesë, ishte avokati i Partisë Demokratike dhe kjo ka qenë arsye vetme që e kemi prezantuar. Por në listë ju këto kritere, zoti Rusmajli? Tani, pse duhet të hyjë unë në emra një moment që Komisioni i Çështjeve Ligjore ende nuk ka përmbyllur procesin e vlerësimit. Po, por zoti Balla, edhe zoti Rusmali ka qenë ish funksionar i Partisë Demokratike, ashtu siç ka qenë edhe zoti Ledi Brau, avokat e ish kreut të Partisë Demokratike, në këtë sens dhe bëjnë kanë të njëjtën detyrë në këtë moment, janë të dy anëtarë të kasës. Unë nuk e di. Çfarë ndryshon zoti Rusmali me zotin? Unë nuk e di se pse e përfshin ju. Është një nga emrat. Ju lutem, po kjo është një fazë e fundit. Pra, në asnjë rast, mua nuk më takon që të paragjykoj asnjërin prej kandidatëve të cilët janë në një fazë vlerësimi. Të mbylli Komisioni Çështje Ligjore vlerësimin, a i përmbushin kriteret apo jo, dhe më pas i takon deputetëve të opozitës të cilët të mbështesin me firma, 28 firma kandidatin, dhe po ashtu, do duhet që të flasim me mes dy grupeve më të mëdha parlamentare, sikur se ka ndodhur historikisht, mes grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në mënyrë që t'i japim vendit një avokat populli i cili të jetë një personalitet në fushën e që mbulon avokati i popullit dhe të vijë nga jurisprudenca, kjo do të ishte më e mira, dhe të jetë i barazlerguar ose do të thoja unë të jetë një figurë që të mos jetë aktiv në jetën politike. Kam dhe një pyetje, duke parë pjesëmarrjen në ulët në këto zgjedhje krahasuar edhe me 2021-shën, ka patur një propozim nga ana opozitës që votimi të bëhet i detyrueshëm. Jeni të hapur ju si mazhorancë për ta shqyrtuar ndoshta këtë nisje, këtë propozim? Këto propozime të shqyrtohen të gjitha në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Ne kemi shtyrë afatin në Komisionin e Posaçëm Reformës Zgjedhore. Në fakt, kemi diskutuar edhe mbledhjen e fundit konferencës kryetarëve dhe të gjithë kemi rënë dakord që duhet që ky komision të mblidhet dhe të marrë në shqyrtim të gjitha propozimet, të mos harrojmë që objekti punës janë propozimet që vinë nga raportet e komisionit të posat, nga raportet e Odirit për Komisionin e Posaçëm Reformës Zgjedhore. Dhe unë mendoj që ajo që na duhet është që të lem kohë mjaftueshmërisht për zbatimin e legjislacionit. Pra, edhe pse zgjedhjet e ardhshme janë pas 2 vitesh, do duhet që të kemi kohë në dispozicion, institucionet të kenë kohë në dispozicion për të zbatuar ato që do të sillen si ndryshimet. Mos harrojmë që për shkak të një vendimi të gjykatës kushtetuese dhe ju e dini, duhet që në kodin zgjedhor të ndryshoj dhe formula e ndarjes mandateve. Dhe në këtë aspekt është diçka që duhet jetë gati dhe të reflektohet në kodin zgjedhor. Votimi i detyruar me ligj, jeni personalisht ju si kryetar grupi, jeni pro apo kundër? Fali, e para është që... Një qëndrim të anë politikë? Ju lutem. Kjo është një çështje që do duhet ta diskutojmë së pari brenda grupit ton parlamentar për të pasur qëndrimin ton. Dhe e dyta duhet parë dhe në harmoni edhe me eksperiencat më të mira në vendet të tjera të Bashkimit Evropian. M'fali, Shqipëria e ka pasur para viteve 90 votimin të detyrueshëm, ju e dini. Dhe ndërkohë që pas viteve 90 kemi kaluar në këtë forum
Por le të jetë një diskutim që të zhvillohet pikë së pari në komisionin posaçëm reformës zgjedhore dhe natyrshëm që do të keni dhe pozicionin ton zyrtar për këtë çështje. Shumë faleminderit. Do qëmë në këtë deklarat për media, Auland Ballën.